përgjigje të theu, të falenderojnë për jetën. Jeta jonë është një dhuratë e madhe që na vjen prej teje. Të falenderojnë për historinë e secilit prej nesh. Të falenderojnë për planin që ke për ne, o Zotë Jezus. Ne dim se ti ke plane të mrekullueshme për secilin prej nesh. O Zotë Jezus, kalo përsëri në jetën tonë. E na i shëro zemrat, o Zotë Jezus, sepse vetëm nëse jemi të shëruar prej teje, ne do të realizojmë planin tënd deri në fund. Eja, na i mbush zemrat tona me lumturi. Na shkëput, o Zotë Jezus, prej çdo lidhjeje që nuk vjen prej teje. Zotë Jezus, ti je këtu i gjallë në mesin tonë, e po të kërkojmë me gjithë zemër që ta plotësosh veprën që ke filluar në ne, këtë vepër të shenjtë që të përket ty, o Zotë Jezus. Ti nje kryqet tona, brenga tona, Zotë Jezus. Eja e shëro bit dhe bijat e tua që kanë varsin nga alkoli. Eja shëroj familjit shqiptare që vuajnë nga plaga e alkolit. Gjakurit i shenjt le të shëroj në thellësi të zemrës. Ti je mjeku i shpirtrave tanë. Eja e sill shërim të brendshëm. Ti i di vuajtjet e atyre që kanë krijuar varësinë nga alkoli, o Zotë Jezus. Eja shëro brengat e tyre në këto momente. E sill paqe, o Zotë Jezus, edhe ata janë bitë tu. Edhe ato gra që alkolizohen, o Zotë Jezus, janë bijat e tua. Kalo me pushtetin tënë në këto momente, e për besimin që ka kisha jote, shëroj, bekoj, e liroj nga plaga e alkolit, familjarët tanë, të dashurit tanë. Zotë Jezus, po vendosim për para kryqit tënë të shenjtë në këto momente e në këtë lutje, edhe plagët e tjera të familjeve tona. Gjakujt i shenjtë është i laqë për çdo sëmundje. Jezus, ti më shëron. Jezus e Maria, më mjaftoni. Jezus e Maria, ju jeni kuptimi jetës sime. Kuptimi më i thellë i thirrjes sime. Në emër të Atit e të Virit e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Ati që je në qiell, u shenjtëroft emri yt.
artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushteshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zo për virtit të shpirtit shenjt, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën mbar. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd, fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblimin e mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar.
barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti mëshirë për ne dhe për botën barë. Atë jam shueshëm, pa të kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd, fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishti. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Vëllezër e motra, ashtu sikur se edhe në rozarin e mbrëmjes, edhe këtu që është një moment më i shkurtër lutjeje, ju ftoj përzemërsisht që mos të dilni pa mbaruar lutja. Prandaj, ata që hyjnë në lutje, është e këshillueshme që të rrinë deri në fond. Nga eksperienca që kemi, kemi mësuar se nëse qëndrojmë deri në fond, edhe hiri i Zotit vepron më shumë në zemrat tona. Prandaj, duhet të marrim pjesë në lutje deri në fond. E pastaj, ky moment i lutjes, së kurorëzës së mëshirës hyjnore, është një moment i shkurtër ku ne zhytemi në mëshirën hyjnore e marrim bekime të pakufi. Prandaj vëllezër e motra, të qëndrojmë në lutje e t'i kërkojmë Zotit atë hirin e madh me na lirun nga mëkatet, çfarë do lloj mëkati që t'jen atë lirë nga mëkatet, sepse kështu shijojmë parajsën qysh në tokë. Me të vërtet, një parajsë të jashtëzakonshme do të shirojmë nëse i lëmë mëkatet që tani, e t'i kërkojmë gjakut Krishtit të shkatrojmë mëkatet në jetën tonë. Krishti ka ardhur me shkatru mëkatin, vllazën e motra. E ka mëkatet të ndryshme që na bllokojnë, ka mëkatet që na lën në rrugë të madhe, sikur se thohet në gjuhën popullore, na lën të braktisur. Kemi nevoj të jemi të lirë prej mëkatit, vëlezër e motra, e ta shijojmë lirin e bive të hyjt. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O hyj i shenjtë,
i shenjtë dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjtë dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjtë dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O gjakë ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjakë ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjakë ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O Jezus, unë besoj në ty. Zoti është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm, i ngadalshëm në zemërim dhe plot butësi. Për këtë të të thras, ku që të bojnë mëshirën Hyjnore. Të lutemi, o Hyj, mëshira jote s'ka mbarim, edhe mëshuria jote është e pashtershme. Sille shikimin tënd të mëshirshëm mbi ne, shtoje në ne veprën e mëshirës, që mos të dëshpërohemi as në tundimet më të mëdha, por gjithmonë me shpresë të madhe, të mbështetemi në vullnetin, dashurinë dhe mëshirën tënde të shenjtë, në për Zotin ton Jezu Krishtin, mbretin e mëshirës, që me ty dhe shpirtin shenjtë, e tregon mëshirën në shekuj të shekujve. Amen. Dëshirojmë sot të lusim edhe një ati ynë të falimi Marie Lavdiatit, për shëndet e mbarësi të një djali që ka ditëlindjen, është Aurel Ukaj, djali vlla Fredit, sot ka ditëlindjen dhe po lutemi për shëndetin e tij. Shpresojmë që edhe Aureli të jetë në lutje me ne, që ta dëgjoj lutjen tonë për jetën e tij. Atëherë të lusim një ati ynë të falimi Mari dhe Lavdiatit për shëndetin, për thirrjen, për jetën e Aurel Ukaj që sot mbush 10 vjeç. Ati ynë që e në qiell u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falë ne fajtorën tanë. E mos në lërë të vjem në të ndim, por në lëron në keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjt, lutu për ne më katarë, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash është për gjithmonë e jetës. Amen. Engjëlli Zotit, që i rojtari im, pasi hyj për mëshirë të vetë, më ka lënë në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaje, më sondo. Amen. O e papërlyera e shpirtit shenjt, për fuqin që ati jam shuar të ka dhenë, mbi engjëjt dhe kryengjëjt, na dërgo turma engjësh, më në krye shën Mikaelin kryengjëll, që të na lirojnë nga i keqi, e të na shërojnë. Amen. O shën Mikael kryengjëll, në mbro në beteja dhe bëhë mbrojtja jonë, kundër ligësive dhe kurtheve të djalit, po të lutemi me përvujtëri, që hyj ta ushtroj pushtetin e vet mbi të, e ti o princi ushtrive qiellore, me fuqinë e hyjt, hidhe në ferr satanin, dhe të gjithë shpirtrat djallëzor, që sillen në përbot, për të dëmtuar shpirtrat e njerëzve. Amen. Lutje për kanonizimin e të lumturuarve im Zot Vincenc Prenushi me shokët martirë. Trini e shenjt, atë e birë e shpirt shenjt, ty të qofshin lavdi, ndera e bekimi, që ja ke dhuruar kishës e shenjt, të lumët Vincenc Prenushi, me 37 shokët martir, si model besnikërie ndaj Krishtit, dhe dashurie të pakushtëzuar ndaj vëlezërve, të lutemi me përvujtëri,
ashtu si që janë të lumë tashmë në qiell, dhe njohu tani t'i lavdërosh edhe këtu në tokë, duke na dhënë hirin, që aqë shumë e dëshirojmë, dhe që me ndërmjetësinë e tyre të përbashkët, me besim të kërkojmë, ta kërkojmë një hirë për ndërmjetësi të lumëtëruarve, i më Zot Vincenc Prenushi me shokët martirë, mund të kërkojmë një mrekulli në këtë moment, një shërim, një lirim shpirtëror. Besojmë në ty, o Zot, artë mbretëria jote, amen. Ati në qenë e qelë, u shenjë të roftë e mërjët, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qelë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në ajë sot, në i falë faje tona, si falë në i fajtorë tanë, e mos në lërë të bjerë në të ndimë, por në lërë në keqë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fil të vdekje sot, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim më shtashë për gjurë në jetës, amen. Zemra e Krishtit Zotit ton, bëjnë që ty të duam gjithmonë. Zemra Zojës nënës son, nëna Jeruzalemit të ri, Zoja e këshillit të mirë, dërgo Zot, apostit të shenjt në kishën të ndërë. O provani Hyjnore, në bekoft hyj gjithë pushtetshëm, në ruajt prej çdo të keqe, e na përcjellët në jetën e pasosur. Le ta bekojmë Zotin. Jezusin nga Galilea që kalon mes nesh, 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 të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, dhe i shëruar unë do jem. Të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, dhe i shëruar unë do jem. Aleluja, të dashur vëllezër e motra, patëm bekimin që të merrnim pjesë në lutjen e kurorëzës së mëshirës hyjnore, kemi qenë të gjithë të bashkuar në emër të Krishtit, ta vazhdojmë këtë bashkim shpirtëror edhe në aktivitetet e tjera. Krishti na ka bashkuar, Krishti është në mesin ton, e ai vepron mrekulli. Ta shijojmë lavdin e ti, bekimin e ti, këtu në mesin ton. Ju uroj të gjithve një pasdite të këndshme, e ndërkaq ju ftoj që të merrni të gjitha videot e mia nga YouTube, të merrni lajmërimet sa herë hedhi një video në YouTube. Ju kërkoj që të bëni subscribe ose të regjistroheni në kanalin tim YouTube. Zoti ju bekoft, vëllezër e motra. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.